Të gjithë ata që bëjnë si kur hutohen nga faksi me shënimin për shkëlzenin nga Meropase. Ka një përpjekje për të zhvlerësuar një nga provat më themelore që lidh shkëlzen Berishën me historinë e Kërtecit, sa i përket lobimit të tij në emër të pushtetit të babait. Është ai faksi që niset nga zyra e ministrit të drejtësisë Alto Pumçi drejt një zyre anonime gjysmë private në Ministrinë e Mbrojtjes, që në fakt ishte zyra ku punonte grupi i kaçëm i shkëlzen Berishës në Ministrinë e Mbrojtjes. Historia e faksit është shumë e thjeshtë. E din prokurorët e hershëm të çështjes Gërdeci, përfshi dhe zotin Dumani, e di Fatmir Mediu, e di Aldo Bumçi, e din ata që e kanë dorëzuar si provë, por tani të gjithë bëjnë sikur po hetojnë për herë të parë. Dëgjova sot Fatmir Mediun që përpiqet ngatronte historinë duke shfrytzuar faktin që gazetarët që e pyesin sot para 15 vitesh kanë qenë në kopsh dhe nuk e din atë histori. Për shembull, në një moment ta faksi nuk ka ardhur nga Ministria e Mbrojtjes, dhe reporterët e përcollën si lajm të madh. Nuk ka thënë njerëj që ka ardhur nga Ministria e Mbrojtjes. Ka shkuar në Ministrinë e Mbrojtjes. Në një moment tjetër pyeti inxhinierin e IT-së. Atë ka kërkuar gjë ministri apo kryeministri ku është ai faksi? Jo, i tha ajo. U përcoll dhe ky si lajm i madh. Nuk ka thënë njerëj në fakt që ministri ka kërkuar të di a erdhi faksi me shënimin për shkëlzenin, se ministrin nuk e llogariste njerëj fare në atë histori. Ishte thjesht shërbëtor. Ministri nuk thriste zyrtarët e tij për këtë çështje. Siç vërteton dhe blogu i sekretares së tij, në zyrën e tij ka hyrë 42 herë shkëlzen Berisha për një muaj. Nuk ka nevojë të shkonin të tjerët. Pastaj del Aldo Bumçi dhe thot: "Ai shënimi për shkëlzenin nuk është i imi dhe është falsifikim." Në fakt, nuk ka thënë njerëj që është shënimi Altos, por është nisur nga faksi i Altos dhe kjo është provë shkencore. Asaltën e shkret se llogariste njëri për ministër. Fal ati faksi u kthye ministër dhe sot është tek foltorja. Akoma më qesharake bëhet situata kur thon ai faksi është pavul, kurse rekomandimet e Ministrisë së Drejtësisë janë me vul. Normalisht pavulur se para vulës duhej aprovimi. Është projekt dakordësimi i Ministrisë së Drejtësisë që i çoi një herë shkëlzenit. Ai ishte dakord, pastaj vulose e firmose dhe shkonte tek babai i Zenit për miratim. Pastaj del shkëlzeni dhe thot: "Ai faksi nuk është shkrimi i Altos, domethënë është falsifikuar shkrimi." Po shumë mirë atëherë. Të pa ditë të shkresa si e falsifikuar, dhe të shikojmë kush e ka shkruar. E që nuk ja përmendim dot emrin atij që ka bërë shënimin dhe që fal atij shënimi më pas u bë deputet dhe kur menduan se mbaruan punë me Gërdecin, e hodhën në rrugë. Krahasojeni një herë me shkrimin e drejtorit kodifikimit asaj kohe në Ministrinë e Drejtësisë. Pra, gjithë kjo përpjekje për të krijuar konfuzion me atë dokument buron nga fakti se ai është radiografia e skemës së funksionimit të lobimit të shkëlzen Berishës për Gërtecin. Njerëzit e tij ishin akomoduar në një zyrë në Ministrinë e Mbrojtjes dhe drejtonin operacionin e shkresave. Njerëzit i çonin shkresat aty për konsultim dhe pasi u jepte ai dakordsinë, i bënin me firma e vula dhe ja çonin babait të tij. Kaq e thjeshtë është. Siç dëshmon para prokurorit, ish sekretari Aldo Bumçit, shkëlzeni erdhi në zyrë, takoi ministrin dhe mua më dhan këtë faks ta përcjellja tek ai numër faksi që ka shkruar sipër. Shkëlzen Berisha ishte ideatori dhe koordinatori i gjithë procesit juridik dhe administrativ të miratimit të gjithë lejeve të nevojshme për të nisur demontimin e Gërtecës. Madje gjatë këtij procesi ai ishte konfliktuar dhe me ministra apo drejtorë që hezitonin të firmosnin, kryesisht në Ministrinë e Financave dhe Kryeministri. Por në fund ja doli ta merrte atë që donte me firmën e babait të tij dhe ta hidhte pastaj në erë me papërgjegjshmërinë e tij, pa i hyrë një gjem në këmbë për 15 vjet. Tani të paktën mos na bëni për budallënj. Dhe bëni sikur nuk kuptoi çfarë do ky faks me shënimin për shkëlzenin në zyrat e Ministrisë së Mbrojtjes. Kërkonte të zotin e punës. I zoti i punës është ai që tani duhet ta kërkojë drejtësia për të shpaguar gjakun e 26 të vrarëve dhe milionave të hedhura në erë. Quhet shkëlzen Sali Berisha.